Një artiste e lindur në Kuwait, që banon në Britani, ndërsa ekspozon dhe punon në lindjen e mesme dhe në Britani, është Lina Ogaili, artiste cilës është një shembull pse ajo vjen në Kosovë dhe pse jeta e saj artistike bëhet në vendet të zhvilluara. Ajo ka ekspozuar punimet e saj para publikut në Kosovë për të treguar historinë e formimit të saj si artiste irakiane në botën britanike dhe pse jo rezistencën e vetë ndaj transformimeve të pashmangshme. Lina Ogaili, e cila ka hapur ekspozitë personale në galerinë e Fakultetit të Arteve në Prishtinë, kërkon të ndajë me një publik të ri periferik, por të lashtë të Evropës, konceptet e saj figurative mbi nostalgjitë dhe kujtimet. Punimet e saj që sonë ne i kemi këtu janë të mirëseardhura, si për publikun e gjithë, po ashtu edhe për studentët tanë të Universitetit të Prishtinës, të cilët do të shohin një qasje tjetër, një teknikë tjetër dhe një mënyrë të performimit të saj gjatë realizimit të këtyre vepra. Lina këtu ka sjellur është 53 vepra, ka një cikët të është të quajtur nostalgjia, vetë emërtimi i saj të regon rrugët në të cilat ka kaluar ajo që nga lindja në Perëndim dhe në pjesët e Ballkanit, pa edhe tek ne në Kosovë, dhe më thënë ngërshëton kultura të natyres ndryshme, pa të popullet ndryshme dhe i ndërlidhë, si kur ajo vizja i saj, ndërlidhësi që performon në këto punime, është ajo që të regon më mirë dhe spikat për emocionet e saj dhe për nostalgjinë që bart me vete në disa kulturat të ndryshme. Pikturat e Lina Ogaili kanë disa cilësi figurative, por kryesisht i përkasin abstraktes, gjeometrikës dhe ekspresives. Ritmi i formave në sipërfaqen e pikturës herë shtrihet horizontal e herë ngrihet vertikal, por edhe godet në forma të rregullta, në të cilën brenda janë figura të vogla gjeometrike. Stili i vizatimit i përket një linje që shtrohet herë drejt apo harkuar e herë është ndërprerëse dhe me zigzake. Ajo që shohim po sa hym në këtë galeri, na bie në sy shqiponjen që ka paraqitur në këto vepra, por e ka sjell në dy punime. Si është pritur kjo nga publiku kur dihet që një artiste ndërkombëtare e vendos shqiponjen në punimet e saj? Është mirë pritur shumë. Të drejtën, kjo mënyrën si e ka gjetur ta prezentoj dhe ta realizoj shqiponin është për të mahnitur, është një art shumë modern, ekspresiv, të quajnë në formën e vetë, pra originalet saj, dhe që pra dëshira saj ka treguar më shumë sa kulturë dhe sa ambientohet dhe dëshiron popullin që e ka pranuar dhe natyrisht këtu e ka prezentuar kulturën e saj. Po, si vlerësoni në përgjithësi punimet e saj përveç shqiponjës, shohim që përdorë dhe zogjë dhe në përgjithësi sigurisht e keni pas rast të njihni punën e saj më thellë? Mendoj se veprat e Linës janë nivel shumë të arritshëm, pra kanë një originalitet të theksuar, si që thash më parë, janë shumë moderne dhe në momentin e parë kur i shikon ato dallohen që janë të Linës. Pra është një artiste e kompletuar, cila ka rritur hap pas hapi të arrinë në këtë fazë. Shpresojmë që kënë të armën të ketë dhe vepra më kulminante dhe ndoshta një të armën për sëri të vinë Kosovë dhe të shpalosë ato. Temat në pikturën e Lina Ogailit lidhen me shprehjen e emocioneve, akteve dhe pamjet njerëzore. Subjektet në punime janë fytyrat njerëzore, gjeste dhe pozicionet e trupave të tyre, zosht, nostalgjia, eksotet, pritja e të tjerë. Këtë e arsyeton edhe vetë artistja, kur mendon se gjatë udhëtimit të saj kreativ dhe imaginar, ajo zbulon se si reflektojnë fytyrat e njerëzve mbi pikturat e saj, dhe ky është shpërblimi më i madh që ajo do të dëshironte, ndërsa mendimet dhe ndjenja që ato shprehin i japin asaj arsyen që të vazhdoj të pikturoj.